Tu ka një faktor pengues në çështjen e hidrocentraleve të vegjël, ka një faktor pengues për aktivizimin e shoqërisë civile për faktin gjeografik. Pra ato janë të shpërndarë në zona shumë të largëta nga qendrat urbane ku zakonisht operojnë shoqatat shoqërisë civile dhe kjo e vështirëson shumë aq më tepër që janë të shpërndara, nuk është se janë të grumbulluara, siç mund të jetë themi çështjet e Andrit ku njerëzit mund të shkonin dhe mund të reagonin në një pikë të vetme. Këto janë pika pa fund gjatë gjithë territorit në zonë shumë periferike. Kjo e ka vështirësuar situatën dhe ajo që është bërë është janë inkurajuar nëpërmjet mediave sociale, rrjeteve sociale, prodhuesit, do të thënë fermerët, komunitetet rurale për të reaguar në rastet specifike të tyre. Dhe ky reagim është mbështetur nga ne, aq sa ka qenë e mundur në këto kushte vështirësish që kanë qenë prezente dhe janë prezente, nga ana tjetër një risi në këto vitet e fundit ka qenë kalimi në duke ditur se kanë një lloj përmirësimi në aspektin gjyqësor, shumë procese janë kaluar në gjykat për të marrë të drejtën dhe ka pasur edhe disa suksese dhe kjo po bëhet një lloj trendi në kuptimin e më të mirë të fjalës që për shumë çështje që janë shumë sensitive është një opsion gjykata dhe shoqatat po kontribuojnë duke u bërë bashkëpaditës me komunitetet rurale për të anulluar, për të ndaluar, për të frenuar maksimalisht këtë ndërtim shkatërrimtar që po ndodh kudo në territorin e Shqipërisë. Duke qenë se këto vepra shkatërrimtare janë në zona periferike të vendit, ajo që ka ndihmuar shoqërinë civile për të ngritur zërin është pikërisht ajo pasurie vetme që i kanë mbetur, duke përjashtuar mediat tradicionale të cilat kanë qenë totalisht indiferente në këto kauza të shumta. Rrjetet sociale kanë bërë një lloj pune për të rritur ndjeshmërinë për këtë që po ndodh. Natyrisht gjëja më e rëndësishme është që komunitetet rurale përkatëse e kanë kuptuar që janë përballë një situate që dëmton të edhe, jo vetëm jetesën e tyre, po edhe të gjeneratave të ardhshme dhe ka një lloj reagimi të shtuar. Pra në çdo hidrocentral, në çdo lehë që tentohet të fillojë ndërtimi, gjithmonë ka reagim. Dhe kjo mendoj se është fal gjithashtu edhe shoqërisë civile e cila ka arritur të penetrojë nëpërmjet këtyre rriteve sociale për të rritur ndjeshmërinë dhe për të evidentuar pasojat e shumta që ka në aktuale dhe në afatgjatë dëmi i madh që sjellin këto hetset e vegjël kudo në territorin e vendit. Për shembull, natyrisht një nga veprimtarit aktivitetet më të zëshëm të shoqërisë civile ka qenë një grupim që u ngrit për të mbrojtur Valbonën, Friends of Valbona, që e quajtën veten grupi, duke marrë shkac nga një organizat e njohur ndërkombëtarisht Friends of Earth, edhe Friends of Valbona, ne kemi edhe Friends of Vjosa, që përpiqemi ta aktivizojmë për të mbrojtur lumin Vjosa. Pra, duke rritur ndjeshmërinë me këto lumen që janë edhe më të bukurit në vend, natyrisht shpresojmë të ketë një amplifikim në gjithë territorin e vendit. Dhe kjo ka ndodhur, por jemi përballë një situate shumë refraktare nga vendimarrja mbi bazën e disa ligjeve të vendosur ako përpara, nuk mund të them qëllimisht ligje në të keqe të vendit dhe të komuniteteve, por të padyshim ligje të shkruajtura keq që po i japin efektin e tyre negativ në kohën e sotme dhe për shumë vite të ardhshme do të jetë ky problem që është evidentuar së fundmi. Në këtë situatë që ndodhet Shqipëria me këtë agresivitet të ecëve, thirrja e shoqërisë civile është ndal ndërtimit të ecëve të vegjël kudo në territorin e Shqipërisë.